Shikoni çik tymin, ne do afrohemi atje lart, shikoni kamionin atje që po shkarkon. Kapi çik kamionin që shkarkon. Jeni në rregull, shikoj çik këtu fillojnë këtu gomat. Na. Ku fillojnë këtu gomat? Është batërdi, batërdi, do t'ju shikojmë se si kemi incinerimin, për atë që paguajnë lushnjarët, incinerimin dhe vetëm hedhin, shikoni çik, keni atje përpara, do t'ju tregojmë ne edhe më përpara. O Bela, o Bashkia, o Karakaç, o të gjithë ça jeni, urdhëroni si digjni mes Lushnjes. Aty i kalun ato të bashkisë Lushnje, po dalë që do të tregojmë, do afrohemi në atje. Hajde, hajde, të shikojmë çik se si është katastrofa, e derdhe të gjitha këtu, shiko çik. Shiko çik të zhapka këtu. Derdhe të gjitha këtu këta. Hajde shiko çik, kallam, shiko ku derdhe me ato. Ja urdhro, këtu të hidhen të gjitha aty, o, o shefe. Kapini këtu, shiko çfarë bëhet. A më besoni dot ju? Që kanë Lushnje kështu, që paguni taks pastrimi, taks gjelbërimi, taks ndriçimi. Jo vetëm rrugë drejt shka këtu, po shiko çe, shiko. Aty poshtë quhet lumi zi. Kalon vadit gjithë tokën e Myzeqesë, shiko. Ja ku ke autostradën. Shiko. Ja bashkia i ka kref palmat, urdhro. Mara urdhro, që s'ka problem. Urdhro tani live nga djegjet. Po digjemi live. Po digjemi live. Erdhëm te vatra zjarrit. Shiko ça digjet këtu. Speca, domate, drejt, birë. Shiko të gjitha. Shiko atje. Shiko ça bëhet tu, shiko. Shiko sa ka ande, vazhdon ande akoma. Telat e tensionit tu që mund të dihet, shiko ça bëhet. Shiko se janë dyshekët atje, kush ka nevojë të fle, kolltuqe të gjitha.